Menjëherë pas hyrjes në fuqi të marrëveshjes, autoritetet turke kanë kthyer mbrapsht qindra emigrantë që i kanë kapur në brigjet e vendit. Shumica prej tyre, menjëherë sapo kanë arritur në qendra turke të regjistrimit, kanë kërkuar të lejojnë të vijojnë më te udhëtimin e tyre drejt Evropës. Rreth 200 persona, kryesisht sirianë, u kapën në brigje nga forcat turke të sigurisë dhe pasi u mbajtën pothuajse një ditë në një anije u dërguan me autobus në qendrat e regjistrimit. Teksa prisin oborin e qendrës së regjistrimit, ata bërtisin alinin të kalojnë. Përfshirë një vajzë të re, e cila dukshëm kërkon dëshpërimisht të vijojë udhëtimin, duke përtitur se baba i saj është shumë i sëmurë. Bregdeti, plazhe dhe pyjet e zonës së njohur turistike Ajvalik, një pikë e nxehtë për emigrantët që kalojnë në Europë, gjatë gjithë ditës së diel kanë qenë të qeta. Një tregtar i zonës u shpreh se numri i emigrantëve është reduktuar ndjeshëm gjatë dy ditëve të fundit. Turqia dhe Bashkimi Evropian nënshkruan marrëveshjen që synon të ndalojë emigrantët të kalojnë në Greqi. Sipas saj, të gjithë klandestinët që hyjnë në Greqi do të kthehen pas në Turqi, nëse nuk aplikojnë për azil apo nëse kërkesa e tyre refuzohet.